Po, jemi gati. Ora, pse na pyet nga 4 herë ky zëmorve? Beso Ndesha, nuk është Beso këtu më qoftë. Kush është kjo? Do të jetoj edhe Ahmeti. Ahmeti. Ke dora ngrohtë, keni parasysh Rashad Arbanën? Ai Ahmeti u rregullua, po si t'ja bëjmë ti Ahmeti këtu? Ky zotëria tjetër, Bilal Ahmet Bilali. Pa. Ka vetëm 15 vjet që kërkon pronat e tij. E di sa to ka? Po lek, as i kokër lekut. Kokërën e lekut, ama tok, shiko, i ka. Do më thënë, s'ka certifikata. I ka këshu në ajer, i ka si koncept, po jo si... Momenti i fundi që ka bërë një gjyq, ka vetëm 1.5 vite më parë, dhe akoma nuk e zbarë në vendimi. 1.5 vite, një vite gjyq, do më thënë. Një vite gjyq. Faktë, gjithë dhoma avoketërve të Shkodrës, dhe jo vetëm, i ka bërë një letër gjykatës, i LD, se jo vetëm, për këtë gjyqtare, zonjën në, si e kishte? Gjyqtarja Shkodrës. Arta Lazari. Pa. Orë në vënos barët e... Qaj të bo, o, gotë, qaj të bo? Jo që jo. Jo që heshtje jo. Nga krau tjetër, heshtje. Deri në 2 vjetë janë nënguar avoket të tjerë, ose avokatër të tjerë, që nuk zbarë vendimet. Këshu pra zotëria, që do flasim, ka tokat, atje në toku e ka bo zoti, vetë nuk ka asë si prona koma. Jeton në mes mira metrave katror, pa kokrën e lekë. Qindra mirave. Qindra mira, kështu thotë. Jo mira, se mira është, mira është. Mirë. Qindra mirave s'është... Ha, që ti themi kësaj? Që ti thush asaj, pa që ti thush aty në tjerve? Zbardhje vendimi. Ka që kërkoj. Ore, ma shpjegoni të gjatë emisionit, që është kjo zbardhje vendimi? Unë do shta flasko dhe nuk u kuptoj. Që është një zbardhje vendimi? Atër, të ta them të një për gjatë emisionit. Gjatë emisionit, ma kujtoj të ta them. Qëndroni dhe ju aty.